Lëvizja eko-guerilla në bashkëpunim me Parlamentin Studentor të Universitetit e Evropës Jug-Lindore kanë organizuar debat për të shfaqur shqetësimet lidhur me ndoqjen e ajrit në Tetov. Mjek, biolog, student e aktivist kanë debatuar për efektet negative të ndoqjes për jetën e njeriut, ambientin jetësor, kulturat bujqësore të ngjashme. Thuhet se tashmë është bërë e padurueshme ndoqja me kësi përmasa në Tetov. Mendoj se kjo është një problem shumë i madh për cilën jo vetëm këto organizatat jo qeveritare, ekolovizja dhe tjera që fatmirësisht janë duke punuar në ketë, po gjithë elitat kulturore, se cili njëri i cili e ka të kuptueshme, atë se edhe ndotja është konkrete, ndonëse ajri mund të i duket abstrakt, duhet të alarmojnë këtë çështje. Kjo gjendje është e padurueshme dhe kjo do reflektohet në ambientin socio-ekonomik dhe politik të Tetovës nëse vazhdon kështu. Edhe pas disa protestave ngritjes së vazhdueshme të zërit kundër ndoqjes, duket se zëri aktivistëve ekologjik nuk ka depërtuar tek kompetentët. Ata thonë që tashmë me këto iniciativa zëri i tyre ka arritur tek qytetarët. Është vërtet se zëri jon nuk ka mbritur atje ku merret vendimi, por ka shkuar në vendin e duhur, domethënë ka shkuar në veshin e qytetarit, i cili është ai që e pëson më shumë nga këto kapriçot të qeveritarëve tanë dhe të ministrave tanë, domethënë të cilët vendosen që t'i lejojnë ndotësit më të matë këti rajoni ju Romit, do më thënë që të punoj pa kurfar filtra ekologjik edhe për 6 muajt e ardhshëm. Këto aktivist nuk e kanë ndërmend të ndalen. Protestën e radhës e kanë paralajmruar për të shtunën edhe atë para ndotësit më të matë para fabrikës Jugohrom. Ditën e shtunë në ora 1 do jemi për para fabrikës Jugohrom në Jekunovcë me një grup qytetarësh, të cilët do i dërgojmë atje për të parë se nga afër për të parë nivelin e ndotjes që po shkakton ky impi antimat. Ju bëjmë ftesë edhe gjithë qytetarëve të tjerë që padallim domethënë kompsie ose padallim me besimesh personale përkatësisht të ndryshme partijake ose jo partijake. Kjo është një problem që i tangon të gjithë dhe për këtë problem duhet të luftojnë të gjithë së bashku. Lëvizja eko-guerilla organizoi protesta në Tetov kundër ndoqjes së ajrit me çka sensibilizoi opinionin, por nga kjo lëvizje thonë që nuk ka patur gatishmëri nga kompetentët që të takohen me ta dhe së bashku të punojnë në zgjidhjen e problemeve me ndoqjen.